Do konfliktoheshin sepse u hap dera, do konfliktoheshin fizikisht me ata që po hynin nga jashtë. Dhe me gjitha të irritim që kishtë aty, pasojat se ku shkon aji bishti kazmës një zot e di. Okay. Një, e dyta. Pra policia kanë ndërhyrë... Këtë e pamit e tua. Policia kanë ndërhyrë në kohën e duhur, në kohën e mbrapa, nuk jam, do më thënë një pjesën më mbrapa atyre, se ata janë duke vepruar këtu jam. Por intensiteti i gazit që shëhet është shumë i madh, shumë i madh. Unë nuk e durova dot, mos tregon, domethënë. Edhe policia nuk e ka përballuar. Edhe ato pajisje ka policia, është e njëjta gjë. E njëjta gjë. Unë kam pasur një fat që kam punuar me kameraman, të cilët kanë qenë komando dhe kanë punuar në kanë qenë misione ndërkombëtare, misione të NATO-s, dhe ata më kanë mësuar disa gjëra më tet shumë interesante. Që? E para në situata të tilla, mos humb durimin, përdor një beze ose një shami të lagur me ujë dhe mos fërko syt, derdh ujë mbi syt dhe mos fërko, kaq është. Pjesa tjetër pastaj është sa e përballon ti. Po ajo bezeja në fillim, fat i madh që ne kishim ato maskat, nuk kisha një nga ato që ka shpërndar televizionin. Kam unë edhe kisha, nuk bën nuk bën Besoja, ajo na goditi për Covidin, na dha një dozë. Nuk bën të fajte, domethënë isha parkuar te shtat xhuxhat dhe ishte pamundur të mbrije deri atje. Domethënë ishte një sasi e gazit në rast. Ishte, shiko, në rast. Tani bëjmë një rezume të shpejtë teknike të gjithë. Një fjalë desha të them këtu te kjo pjesa. Pra, nëse thash kam dy këndvështrime për të pjesën që policia ka ndërhyrë apo jo. Policia nëse do vonoi dhe pun 2-3 minutash, po them aty nuk do të ishin pasojat. Por, kush është këndvështrimi im tjetër? Është si ishte mundur që gjërat u koordinuan me kaq saksi? Si u koordinuan? Pra, u bën një sulm për 2 orë tëra, dhe unë këtu jam i zhgënjur nga ata që kishte Berisha. Berisha nuk shquhet, nuk vonohet shumë për të marrë objektivin. Berisha duhet të kishte marrë 5-10 minuta maksimumi, duhet të kishte marrë objektin. Një, e dyta, ata e nënvesuan mbrojtjen e bashës. Dhe prandaj ata e humë shancin për ta marrë godinën e ditë. Tjetra, duket ngjarjet aq të vendosura bukur, sa duket sikur Rama i ka kalkuluar me detaje. Rama vetë pse? E di pse them pse, sepse e la ngjarjen të zhvilloj, edhe pse po duke i qartë që situata po eskalonte, edhe pse dolin deklaratë ambasadore amerikane. Se demaskonte të dy palët, sepse po të dëgjosh atë që ka thënë, dhe unë kam ndarë sinkron për në pjesën e dytë për ta dëgjuar. Rama thot në cilën xhungël, nga cila xhungël, nga cili pyll vim. Endri, unë nuk merr me delegjitimon të dy. Endri, unë nuk merr me alibin e Ramës. Ajo është alibi e Ramës. Unë merrem atë që shoh aty. Atëherë. Dhe unë them kaq. Nëse policia mund të ndërhyjë shumë herët se kaq. Por policia nuk ndërhyri në, domethënë kur ju kërkua, qysh në fillim, sepse policia thash bëri vlerësim të situatës, vlerësimin e bëri mbi situatën vizive. Sigurisht që a interesonte kjo Ramës? Po, interesonte. Pse? Sepse në këtë mënyrë demaskoi të dy kundështarët politikë të tij. Demaskoi edhe Berishën, pra para publikut, sepse dëshmoi edhe njëherë që Berisha është, po e quaj unë thonjza, siç cilsoj dikur mbreti trajneri i Greqisë, Oto Rahagl, që quaj mbreti Oto, për mua Berisha është mbreti terrorit, është mjeshtër për situata. Dhe pra është mirë për të bërë situata të tilla dhe së dyti ai demaskoi njëkohësisht edhe Bashën sepse ne pam Basha. Shiko, se Basha një minutë se do ta mbyll të fjalën. Një minutë po. Basha kishte skuadër të përgatitur, kishte mjete brenda, e kishte blinduar, ashtu nuk mund blinduohet një seli partie dhe gjaja që thash unë nuk u zhgjeva nga Berisha ditë. Berisha ishte vetvetja, nuk u zhgënjeva as nga Rama, ai që më zhgënjeu ishte Basha. Unë atë ditë shpresoja që Basha të thoshte hajde merrni, nëse ju mendoni që kjo godina është trofeu që kërkoni, merrni godinën, por unë nuk mund të lejoj që të përplasen demokratët edhe ata që janë kundër meje. Unë thjesht prisja që Basha të bënte atë që bëri Roja 24 vjet, Roje i Partisë Demokratike që dha dorëheqjen para ngjarjes. Informacion që më vjen tani nga kolegët e abcnews.al është Mark Ledis nano telefon 2 era ditë thotë dhe në fillim refuzoi. Pastaj kur i than futu se mund të ketë viktima, ka kërkuar një reagim nga PD që u bë. Ishte reagimi zyrtar, cilën edhe doktori tha që informacioni që kam unë kam nga brenda skuadrës atje. Dhe më kanë thënë troç, është njoftuar në fillisht. Dhe nuk ka folur Gazmend Bardhi, por dikush tjetër, një antar. Jo, është tjetër ajo. Po okay. Të them, Gazmend Bardhi ka patur orientimin që përpara protestës. Dhe pas ka pasur 100 veta plus 50 militantë tjerë, 150 grupi gatshëm brenda. Nëse do të kishte rrezik, duhet të njoftonte pikën e kontaktit. Edhe nisi janar, nuk njoftoi Hysni Burgaj.
njoftoi pika e kontaktit të policisë. Po dhe, prandaj njoftuan në drejtori i Tiranës. Por në drejtori i Tiranës ka folur me atë që quhet postkomanda, në çdo protest policia krijon një postkomand. Postkomand janë drejtuesit që marrin vendime. Do ndërhyet apo jo? Do përdorim gaz lotësjellës apo jo? Sa gaz do përdorim, sa trupa do fusim? Okay. Pra ka një shtat. Atëherë që ta mbyll këtë pjesë të parë, ka marr thash gazmet bardhi, pastaj ka marr ky Seka Saljani, Ervin Saljani, ka marr Alibej, pastaj disa deputet, Ferdinand Xhaferri, edhe ai ka marr telefon, ka marr sallën e policisë, është marr salla operative, është marr pika e kontaktit, është marr drejtori përgjithshëm policisë shtetit, është marr dhe salla operative e policisë. Pra kanë përdorur të gjitha rrugët e mundshme për ndërhyrje. Por vendimi i ndërhyrjes policisë nuk është bërë se duhej një shkresë nga deputetët e PD-s që ishin bërë fije atje brenda selisë. Jo, është ndërhyrë kur ata që ishin jashtë selisë, pra ata të policisë që janë ngarkuar për atë punë, pan me sy të lirë rrezik dhe ata ndërhyjnë në momentin që dera dhe nga krau xhamisë ushqyer. Sot kemi procedim në gjendje të lirë sipas njoftimit të prokurorisë, vetë Gazmet Bardhi, vetë Fermund Nokës dhe një pjesë tjetër njerëzish, ndërkohë që kemi edhe persona të ndaluar. Mirë, një pyetje të fundit kisha unë. Përderisa Sali Berisha e bëri publik qendrimin e tij, pozicionin e tij dhe të komisionit të përkohshëm themelimit të rithemelimit të Partisë Demokratike se do të futeshin në seli për të përzën qoftë edhe me pekule, po e citoj fjalë për fjalë, Lulzim Bashën. Dhe zoti Basha nga ana e tij thotë që ne do të futemi, ne do të marrim gjitha masat për të penguar hyrjen në seli. A ishin të dy palët në të drejtën e tyre për të marrë ato masa që morën? Shiko, është qesharake. Po e lëm komentin, e lëm komentin. Do dy palët kishin skuadrën sulmi, skuadrën mbrojtje. Ne pam, gjë që pam. Pekule nuk pam atë. Pekule nuk ishte. Si mund të ishte një protestë me pekule? Gaz përdoren ata brenda, gaz përdoren ata jashtë. Për mua, si do të ishte protesta me pekule? E kape godinën oborrin, ulu aty dhe prit se luli do t'i mbaronte ata, se ata kishin futur ca sanduiç brenda, ca hamburger, ca ku diun ujë. Do mbaronte ujë dhe sanduiçet dhe do dilnin. Me dash besojnë, dash mos e besojnë, një ditë përpara kam rastisur në një bisedë me dikë dhe është hedhur ky si opsion, por shiko, Berisha citon Gandin, aha, vazhdimisht, por vepron si Pinocheti. Gandi do e rrethonte dhe do ulej në gjuj, ose do ulej në shesh dhe do prise. Çfarë rrugë do të ngjeli Lulzim Bashë? Okay. Çfarë do të ngjeli policia? A mund të ndërhynte policia për ballë demokratëve që janë ulur në oborrin e partisë vetë? Ja. Zero shansë. Ja. Qa do bënde Lul Basha në qofë se ata nuk ikni nga se? Nuk ikni, më uleshin aty dhe prisin 24 orë. Qa do t'i gjendë? Me turne, ndërojshin, ikni ca, vini ca tjerë. Çfarë do bënde Lul Basha? Mund të bëhet kjo? Duhet ta kishte bërë. Po, iku, nuk u bë. Mund të bëhet, era. Por mua ra si mundsi marrja e selisë. Berisha donte ta marrte selin ashtu siç di ai, okay, si triumfator.